Nuk vinin fare, more, fare, nuk vinin, sepse ata janë zogj shtegtarë. Ata shkojnë nga një vend i qetë në një vend të qetë në një vend të qetë, sepse i priste çiftja, i priste pushka, i prisnin horrat, të cilët kishin liri që të bënin masakër në çdo vend ku kishte shpendë e në çdo vend ku kishte kafshë. Horrat që e kishin mbushur detin, e kishin mbushur liqenet me tela korrenti, që i vrisnin peshqit me tela korrenti. Prandaj, nëse flamingot do kishin gojë të flisnin, nuk diskutohet që edhe ngjyrën nuk e kanë rastësisht ngjyrën e Partisë Socialiste. Ne nuk jemi tradhtarët. Na tregojnë këta korrupsionin. Na e tregojnë korrupsionin blogerat që nuk lënë para pa mbledhur, duke treguar të gjitha anët e trupit, që unë i kam tregu pa lek kur isha i ri. Po, edhe që nuk i japin 1 euro taks shtetit dhe popullit shqiptar. 1 euro taks nuk paguajnë ata. Blogera, influencera. Na tregojnë ne tradhtarët, disa analistë gazetarë që paguen me lek në dorë, nuk deklarojnë pagat e tyre. Shkojnë atje ke Green Coast, i bëjnë pushime në mes betonit edhe vinë këtej edhe ju qajnë hallin flamengove. Pse shkojnë atje? Ne nuk kemi asnjë problem të shkojnë ku duan, po moral mua dhe Partisë Socialiste të matet mirë çdo kush që i bën, sepse ne nuk jemi të përsosur. Ne nuk jemi pa gabime, po moral nga Mustafa Nano, i cili erdhi në zyrën time, u shtri atje në koltuk, e më tha: "Nuk kam më fuqi të merrem me këtë vend", tha, "dua të shkoj ambasador." Po mirë, i thash, të shohim si mund të bëjmë për këtë, se helbete, hajde, kemi pasur shkrimtare, poet, ambasador, Muçi shkret nuk është Faik Konica, po thash, Muçi shkoi ambasador në Zvicër, nuk mbajti dot një zyrë ku ishte vetëm me veten e vetëm një sekretare, nuk bëri dot një punë për vendin, e la në mes detyrën dhe kthehet mbrapsht e tregon tani se si duhet ta bëj unë detyrën dhe se si duhet ta bëjmë ne detyrën. Tregon Muçi detyrën. Tregon Muçi që oligarkët hynë në mëngjes e në drekë e në darkë në zyrën time. Po ti më Muç ça je, spiuni sigurimit je, ku e di ti se kush hyn në zyrën time? Ku i ke parë ti? Se ti ke qenë dhe demokrat dhe në babaden. Po, kur e bën Muçi këtë, llogarisni të tjerët. Po kur më thonë mua: "Mos u nxe, mos u mbaj veten, merr me qetësi." Po unë të kisha tipin që ti merrsha gjërat me qetësi, nuk i hyja detit në këmbë. Se disave këtu i kujtohet, Çim Hysës, kur më vunë kandidat këta për Bashkinë e Tiranës. Edhe nxori ndjes pas PD-ja, nxori një farë Besnik Mustafaj, shkrimtar edhe ai si puna Muçit. Edhe tha: "Shikoni", tha, "ai është i çmendur. Ai s'është normal", tha. "Ju keni nevojë për një njeri normal." I thash unë, edhe unë i thash, qartë, e thosha vazhdimisht në për takime, se s'kishte Facebook atëherë. Po ç'ju duhet ju një njeri normal? A e bën dot një njeri normal gjithë këtë punë që ka nevojë Tirana? Këtu duhet një i çmend edhe ja Allah. Apo jo? Po ajo që unë dua të them është nuk ka nevojë, nuk ka nevojë, nuk ka nevojë. Ajo që nuk ka nevojë. Ajo që unë dua të, tani ju mos merrni kurajo me që unë thash që po t'jesh i çmen jem rregull. Se më varet se për qa. Jo i çmen me thy karrikën në stadium. I çmen me bo aty ku është një hale me bo një stadium që të bëhet finale europiane. Dhe do isha më i qetë unë po t'isha tradhtar. Tradhtarët janë të qetë përgjithsisht. Se kam pa dhe unë ca tradhtar bashkë me Çim Hysën. Edhe me Gimin, edhe kemi pa ca tradhtarët janë të qetë, janë të verdhë, po t'i shihni, nuk kanë shkëlqim në sy. E dini si janë tradhtarët? Si ai deputeti juaj, si e ka ai? Ai që tha, do t'ju thym kokën, si e ka ai? Ha? Po, janë si ai. Alizoti. Tani krahasoni Alizotin me mua. Larg qoftë, po. Kështu që, miqtë e mi, ne do shkojmë përpara. Moral nga ata që se ne po thosha nuk jemi që t'i shkojmë njerëzve nga mrapa. Po pat sot, po pat sot që s'ka shumë blogera. Atje, e dini pse? Janë palas të gjithë sot, se kanë qenë sot edhe kthehen vonë. E do dalim prapa atje se do mbrojnë Shqipërinë këta nga ne. Do mbrojnë Shqipërinë këta nga unë. Do mbrojnë Shqipërinë këta nga një forcë që Shqipërinë e gjeti në llum dhe po e nxjerr në dritë. Nga një forcë që Shqipërinë e mori në krah, kur të tjerët e konsideronin një dele të zezë, e kur nuk i hapej asnjë derë, dhe e bëri Shqipërinë që asnjë shqiptar kudo në botë, jo mos ketë turp thot jam shqiptar, po ta thot me krenari, edhe të filloj të dëgjoj se kur do vi tjetri me pushime. Do mbrojnë këta nga ne Shqipëri. A kuptoni apo? Do mbrojnë ata nga ne Shqipërinë. Ca personazhe që nuk i kanë thënë punës mirëmjes. Nuk i ka thënë punës mirëmjes. E pat Fevziu, po Fevziu, e pat zgjedhje, tha janë e vetmja zgjidhje. Fevziu sa herë del në një aty në bulevard do zgjedhje. Sa herë zgjedhje, tha janë e vetmja zgjidhje, tha. Edhe Rama, tha, të konfirmohet, tha, edhe këta, tha, ta nxjerrin dufin. Po pse më, qa është Shqipëria? Qa është Shqipëria shtëpi publike që kushdo me nxjerr dufin shkoni futi pal zgjedhje? Zgjedhjet janë në 2029-ën. Dhe në ndërkohë, ka dy gjëra tjera përpara. Ndërkohë janë zgjedhjet e vendore vitin e ardhshëm, se këta dhe nuk i din rregullat. Me shku në zgjedhje sot, i morin qafë Fevziu, se duhet 3 muaj me kriju parti. Ku e krijojnë dot për 3 muaj? Se 3 muaj duhet me rregulla, me letra. Kështu me i çunë zgjedhje, ne po marrim një 100 mandate, e pastaj ç'a do bëjmë? Do presim na vina i lloj zogu.